Fashion Outlet në City Park u hap. Mbi 100 marka të njohura janë në këtë dyqan të madh. Qindra e qytetarë treguan interes për të blerë në Fashion Outlet. Përshëndetje, si ju duket ambienti? Shumë bukur. Çdo gjë është e pastër, e madhe, hapësira. Ndoshta edhe muzika po na bën kështu për t'i blerë, për t'i parë akoma më shumë. Gjithandaj i gjem për çdo lloj gjëje. Unë fillimisht po shkoj për vete, pastaj për vllajin, pastaj për mamën, pastaj për babën, pastaj për mbesë, ka për çdo njeri. Gjen shumë gjëra cilësore dhe gjëra me shumicë dhe me bollok që të kënaqet syri dhe ke mundësi të zgjedhësh. Është mundësia e zgjedhjes. Asnjëherë, domethënë, nuk kam parë kaq shumë. Unë jetoj në Amerikë dhe ka shumë gjëra cilësore. Është i njëjti ambient dhe më i pastër. Më pëlqen shumë vendim. Ambienti që ka shumë i këndshëm, çmimet vërtet fantastike. Kemi parë disa xhupa, këmisha, pantallona me firma Gaudi, Kabalau, shumë. Jona pafund nga firma nga më ndryshme, Zara, shumë bukur. S'kishim qenë ai herë shumë në një dyqan aq madh outleti, besoj se është i pari. Inshallah të vazhdojnë shumë me uljet, nga që shqiptarët e duni çit, çitojnë mall në lirë tim. Edhe ta vi realisht shumë gjona të mira, shumë gjona të bukura. Në këtë dyqan 5000 metër katror e gjejnë veten të gjithë. Femrat e meshkujt, të moshuar dhe fëmijët, me çmime të arsyeshme. Fashion Outlet në City Park është një nga zgjedhjet më të mira për të blerë e për të dhuruar me pak shpenzim. Menaxherët thanë se surprizat në këtë dyqan do të vazhdojnë. Got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby girl, I ain't got a motorboat, but I can float you.